Qarë po ndofë sot, mes neshtë dhe greqisë, qa diskutojnë në nëmë, ne po diskutojnë kufirin, kufirin dhe tarë, sot, dhe akoma nuk kemi zgjidhje. Qarë diskutojnë Kosova për aq kohë dhe u bë, u bë problemi madhë ndërkomtarë me malinëzitë diskutoj kufirin. Kjo deklarat e kreministrit e tirama në studio në emisionit Real Story të gazetarit Sokol Balla në Vision Plus kanë gjallur debate në politikën greke dhe në mediat e vendit fqinj. Partia opozitare më e madhe në Greqi, demokracia ere, ragoj për deklaratat e kreministrit dhe për referimin që a i bënd që të kufirit me Greqin, duke e paralelizuar atë me qështjen e kufirit Kosovë-Serbi. Pretendimi i Zotit Rama që Shqipëria po diskuton që e në kufirit me Greqin, si dhe ndryshimet e gjera kufitare në Balkanin për ndimor, ngrej një që të madhe për stabilitetin dhe sigurinë në rajon. Qeveria duhet të përgjigjet drejt për drejt dhe në mënyrë të qartë, së pari nëse bisedimet mes Greqis dhe Shqipëris ka në diskutim rri për e kufive, dhe së dyti që farë qëndrimi ka Kryeministri Aleksis Tsipras në lidhje me mendimet e Ramas për rri e kufive në rajon. Por me njëherë pas akuzave të opozitës ka reaguar Ministria Jash e Greqis. Burime diplomatike për agjensin e lajmeve amna sëqaruan se Shqipëria dhe Greqia nuk diskutojnë kufit me styre. Si pas Ministrisi Jashme të Greqis, kufiri me s'dy vëndeve shqipërcaktuar si pas të drejtës nërkomtare dhe nuk po zhvillohen negociata për këtoj qëlim. Ministria e Ashme e Greqis shton se marveshja dhe me dhe bashkëpunimit me zy vendeve e në shkruar në 21 mars 1996 në Tiran, shprek qarë se si Greqia, ashtu dhe Shqipëria, respektojnë kufirin me zy vendeve. Ma dje kure diplomati grek Jorgos Katruga los në një intervjist radiofonike se marveshja e detit me Shqipërinë përfundon për para filimit të verës.